Banorët e fshatit Gjegjan të komunës Tërthorë në Kukës kanë protestuar sërish ndaj kompanisë që shfrytëzon mineral në zonë, duke kërkuar që ti dëm shpërblej për tokat që shfrytëzon. Si pas kreplaku të Gjegjanit, dëmet nga punimet e firmës zgjasin ndër vite. Ka bon shumë dantime në fshatin tonë, duke pa dantime që ka bon, me prishen e ujit, me prishen e tokës, me prishen e kollotave, me prishen e shpijave, ndaloj punimet se ne jemi shumë në rrezik. Shpijat poshtë ka rrezik toka, shpijat poshtë janë rrezik. Fëmijët ne po rrim me stresë. Por banorët nga ana tjetër thonë se kanë vendime gjykatash që faktojnë se shtëpitë tyre janë dëmtuar nga punimet e kompanisë minerare. Shtëpitë aktualisht janë të pabanuara. Kullotat janë të shkatruar totalisht. Rrugë me shku në fshat nuk ka. Ujin e ka dëmtuar. Qysh në vitin 1994 me vendim të Këshillit të Ministrave, shtëpitë kanë qenë të jashtë të pabanuara, e kemi me gjyqin të fituar. Ne ankona të kryeplakit. Po ti jam një fat. Kryeplaki vjen në thot diçka tjetër. Kemi shku te prefekti, jemi anku, prefekti na ka nxjerrë jashtë. Edhe ka thënë mos bëni gabim të delni te veni punës, te kret vemra na kamuflas në burg. Këto shpijat po rrëshasin kret bashkë me terrenin. Kompania që shfrytëzon nën tokën në Gjegjan deklaron jashtë kamerave se disponon të gjithë dokumentat e duhura për shfrytëzimin e mineralit në zonë nga Ministria e Industrisë dhe ajo e Mjedisit.